Heqje nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ato mandatit të Fredi Belerit në krye të Bashkisë së Himarës, të cili nuk e ushtroi asnjëherë që nga zgjedhjet lokale të vitit të shkuar, Ministria e Jashtme greke ka quajtur një praktikë të re, si dhe fundin e parathën të një procesi me shumë pikë pyetje në lidhje me parimet themelore të shtetit të së drejtës. Greqia kishte shprehur me kohë shqetësimin e saj të fortë për heqjen e prezumimit të pafajsisë, integritetin e procesit, ndalimin e betimit dhe dënimin e dhënë, si dhe faktit që prej një viti Bashkia e Himarës qeveriset nga persona të pa autorizuar, shkruhet në një deklaratë publikuar në faqen e internetit të këtij dikasteri, ku mutej theksi vihet tek detyrimi i autoriteteve shqiptare, siç shkruhet në deklaratë, për të marrë të gjitha masat e nevojshme për t'i mundësuar Belerit, që tashmë është antar i zgjedhur i Parlamentit Evropian, të bëjë punën e tij duke filluar nga seanca konstituese e legjislaturës së 10 organit ligjvonës të BE-s që mbahet në datën 16 korrik në Strasburg. Fredi Beleri u arrestuar për blerje votash para zgjedhjeve lokale të 14 maj të vitit të shkuar, por ndërkohë këtë vit ai u fut në listën e Partisë Demokracia e Re e kryeministrit grek Kyriakos Mitsotakis në zgjedhjet për Parlamentin Evropian, ku u renditi katërti ndër 7 eurodeputetët e kësaj partie.